Lately, shkundi mu i zbom, edhe dhe i treti Sanet po ndrojnë të munu më koni njeti Poj është jami, ama jo bashkë kejti Lejti, shoqit që të fërën si afletis Shpejti, të harojnë si të bojnë frerë për veti Ma fleti, i shkon mi dhonë, fojnë ma Para si me pos, di shka ma shumë na A po të kujtona, të kom shka këtu dhvim Jeton këtë kona, s'kom shka shpjegona Vesh po sigurona, që je mirë dhe me një herë po largona Rrugve me shumë Komër shumë ftoftë dhe s'ka dashni Eram rejfërt, vjetë shpejt s'tu hi Unë e pres me kulli Apo njeshe dhe t'i vetën Sigur unë e i tretë Unë t'u e një frejtur vetën Qësë muna me ta ofru Unë e ty Vjetën e ondrave shtigjeve t'alta Brigjeve t'kaltra Jo distozave t'kalta Plot dhimbje, lot faqe t'ua t'lagta Sere shkoda t'laga Kore dhe zrasen Mas kik soj dhimje Qe pa të një këtë një